Jemi përsëri së bashku, siç u thash më herë, do ndalemi të flasim për Partinë Demokratike, zgjedhjet, mënyrën si do regjistrohen dhe nëse doja dalin të regjistrohen dot apo jo. Me mua në studio është zoti Murrizi, faleminderit për kohën tuaj, zoti Ndoka dhe Beqiri, faleminderit të treve. Së bashku. Okej, ka një status të fundit të postuar nga zoti Gazmend Bardhi, i cili, nëse regjia mund të ndihmojë me statusin, shkruan komisioneri shtetror i zgjedhjeve ka detyrim ligjor të shprehet menjëherë për kërkesën e Partisë Demokratike për regjistrim. Zvarritja që ai po bën është e palishme. Është e pa pranueshme. Ai kishte detyrimin të merrte vendimin të shtunën në orën 10. Edhe Kasi konstaton se vendimi i tij ka rënë nga fuqia në orën 10 të datës 11/3/2023. Pse po fshihet Ilirian Celibashi, cili është interesi i tij politik për zvarritjen e vendimarrjes, përgjigjja është vetëm një, Ilirian Celibashi po pengon politikisht regjistrimin e PD-s. Murrizi, kush po e pengon regjistrimin e PD-s? Dhe cilës PD? Nëse duhet i përgjigjen pyetjes tuaj, Timas, jo parë. Facebookut të çdo qytetari nuk kam as kohë edhe as qeft të përgjigje. Ai thotë jam sekretari i përgjithshëm i partisë. Dhe është ai që e ka zgjedhur Çelibashin aty. Un kam qenë komision si deputet që nuk i kam as tufës për djeg mandatin dhe kam qenë kur janë zgjedhur tre kandidatët, ku PS-ja dhe PD-ja kishin drejt të hiqnin respektivisht ata që zdonin. Dhe Gaz Bardhi hoqi Ilirian Çelibashin, Ilir Usmajlin, dhe zgjodhi Ilirian Çelibashin. Unë kam votu kundër Ilirian Çelibashit, bashkë me një deputet PS-s, dhe 3-2 jemi nda në komision. Për arsye, sepse Çelibashi pa qenë komisioner në zgjedhjet 2001-shit, ku unë isha viktimë e zonës Dushkut si kandidati PD-s, dhe nga e zonë dorën 10 deputet, mu mi kishë marrë vota. Pra, ishte i ri... Po pa tjetër, këtë se kur ju vete... Ora që du furrik për të bë vezën, fillojnë e gjenë, hedhin shashka, këj matë, peng politikisht. Çelibashi është i përzgjedhuri i Lul Bashës, Gaz Bardhit dhe kryesisë së PD-s të vitit 2020. Pra Gazi ishte sekretari për gjithë që më kështë zëvëndësu Ben Ristanin. Kështu që këta e zgjodhë, dhe ashtë i kërkojnë hesap, pse nuk zbatojnë ligjit. Vendimi i Kasit për mu, me ajtë sa njofë kodin zgjedhor, kanë qenë drejt në tyre pa patur një vendim konkret nga krye komisioneri për të ankimuar, pra nuk kanë pas çfarë të ankimonin. Sa kohë që ai nuk ka bërë një vendim, Çelibashi është i detyruar të bëjë një vendim. Pra nëse ka kaluar fati, duhet kishte folur pastaj. Duhet bëj të flasim me letër me gojë. Ja me gojë kanë ndërheqën këta i tu, po me letër figurojnë aty. Ja me gojë tha unë Berishën për atë punë. Çlidhje ka, duhet të flasim me letër. Pra duhet shprehet me një vendim. Ti japi përgjigje zyrtare të dyja subjekte politike që pretendojnë që janë në drejtë në tyre. Regjia, dëgjojmë disa zhurma në studio, lutem kujdesuni pak për këtë, po. Ajo, si duket nga që folëm për gazin, ka zhurm. Ajo letra ati ankimohet në kas. Pa pasin fije letra nga krye komisioneri, nuk ke çfarë ankimon në kas. Pse e ka... Ose këto e kanë paragjykuar vendimin e kasit, pra kanë vendimin e krye komisioneri, dhe kanë shku në kas pa morë vendimin e ti, edhe në gjukatë administrative... Se e ka të vështirë Basha të shkoj dhe të bëj atë që kërkom. Edhe në gjukatë administrative, ke avokat, nuk mund shkosh dot, të padit që institucion shtetëror, nëse nuk ke marrë ankimin, ose përgjigjen nga institucion shtetëror, për atë hallë që e ankuar. Beqiri, apo jo. Problemi është që duhet konsumohet rruga administrative i themineve, dhe që të konsumohet rruga administrative, do të thotë që Çelibashi ishte i detyruar, të drejtë kanë ata, do të thënë ditën e shtunë, mbaroja fati ditën e diel në orën 24, atëre ky afati ditën e premte, mbaroi ditën e shtunë, ai duhet të shprehesh me vendim që vendosëm mos regjistrimin, sepse autorizimi, deklarata... Nuk ka vlerë, sepse kryetari partije figuron bashkë në gjukatë, ka që thotë. Dhe do të shkronë. Atë letë duhet të ankimonin. Duhet të ankimonin. Por aman, edhe ankimimi i Partisë Demokratike, i Ali Bej, pa e marë këtë letër, do të thotë që është një akt politik, po politik, do më thënë, i rëndon, që nuk i shkon për shtatë Ali Bejt, nuk duhet të bëndi një gjithë tilë, pëse, se e një shumë mirë ligjë dhe e digi, me që do veshë e kasi. Pëse nuk shkon Basha vetë, për dërse e kërkon Çelibashi? Nuk e konsumuar akoma rrugën, do më thënë, nuk të ka dhe vendim akoma, këj që eshë kompetenti. Edhe kompetente është krye komisioneri, ai do t'japi i vendimin. Krye komisioneri? Po krye komisioneri sot do të shpjegoj një gjë juridikisht. Krye komisioneri tha të vit bashkë. Juridikisht komisioneri sot do mblidhet. Edhe juridikisht komisioneri sot merr një vendim e regjistron. Atëherë mbaroi. Po çfarë ke shkuar në kasë? Pse shkova? Po nuk shkosh në apel pa patur i vendim gjykatës fatit. Po s'ka mbaruar, nuk ka zgjidhur ajo. Kasi është apel aty.
Ka si, është apel. Shkallë para Çelibashi, krye komisioneri. Pra, një vendim. Po Çelibashi s'e ka dhënë vendimin. Të pëlqen apo s'pëlqen, ai ti çfarë ke ankimuar në kas? S'ke vendim dorë. Me gjithë kësaj që ju thoni, deri në datën 15 është afati final. E rrezikojnë edhe një herë tjetër, po këtë herë pa dëshirën e tyre një përsëritje të 2019-s, ndoka dhe pastaj Murizi dhe Jutut Beqiri. Duke mos u regjistruar, secila po themi, secila PD duke mos u regjistruar, a rrezikojmë të rikthehemi në skenarin e 2019-s, po jo me dëshirën e tyre këtë herë, po duke mos u regjistruar. Besoj që Partia Demokratike e drejtuar nga Berisha ka 101.000 mekanizma të tjera për të regjistruar dhe do të regjistrohet dhe 60 kandidata do të jenë flet votimi bashkë me listën tash. A regjistrohet Ali Beja agenda kursin të firmoj si Basha apo jo që më pyet pse nuk e ke? Unë nuk e di se kam takuar Bashën se se firmos, por unë këshill, se kam pas këtë fat këto ditë. Por në Këshillin Kombëtar të PD-s kam thënë që ata nuk kanë hall pa regjistruar me firmë bashkë. Ai figuron në regjistrin e subjekteve politik, Gjukat Tiranës, kryetari i partisë. Ta asaj që pretendon kë. Dhe nuk ka takë edhe me statutin e partisë të bashës apo të gjitha partive që ti të emrosh i kryetar 2-3 vjet rresht me firmën tënde. Pra nuk legitimohet. A do vi Basha ta firmosë? Do gati e ke pasur fatin e di se çfarë do si do veproj, çfarë do bëj? Me thonë drejtin edhe me pas fatin me të ku Luli nuk e marrë veshë që që ke kënë Luli, se nuk i dinë nësaj vetë. Po, kjo nuk është përvesë të mnajës që ka, që kjo është edhe qëllimi që ka Rama ta majnë opozitën deri në kufit maksimal që me 2PD mos ta regjistrohen me këto presione, se këto e në lojëret e ti që të vota a i ka frikë. Partia Demokratike, Zotin Berisha, duke e njohë mirë, pra, në fundfonit ka një marveshe me shumicin e partive opositare, prej tyre marveshe politike dhe do të kete edhe një marveshe institucionale për koalicionin, pra Partia Demokratike është përgatitur në gjitha variantet. Duke e njoft edhe Ramen, edhe qëllimit e ti që si ka, ka edhe koalicionin gati, ka edhe luftën institucionale që për ta marrë atë vull që gjykata e majti peng me pat drejt. Pra, në që se del njëra, do të ishe interesante se të ndoshin në sandarit. Ka një lloj duhatje të aleatve, zotin Doka, dhe ta bëjmë njërës të fort të pytje. Pra, ka një lloj, po themi, stepje të tyre në këtë moment? Nuk ka asë një stepje, për faktin që gjdo parti shef interesin e vetë sparit, edhe interesi i partive është teston zgjedhje me listën e këshilltarëve të vetë. Pra, kjo është një problem, si thonë, pragmatist i partive politike, jo institucional, nuk është një pengesë për Partinë Demokratike. Se Partia Demokratike do të bëjnë koalicionin edhe me dy parti politike, nuk e intereson edhe vetë Partia Demokratike se të ketë një koalicion më gjerë, për faktin që do të ketë një listë të këshiltarve me koalicion të përbashkët dhe kjo do të vërtetësojnë dhe... Të bëri përshtypje deklarata e Metës që tha kur bie fjala për këshiltarët, regjistrohemi më vete? Po diskutim se kjo është pesha politike e zotit Meta. Meta ka punuar me kohë, ka ngajtur edhe për Partinë Demokratike. Nuk duhet ishte shumë interesante që të bashkohen në këto momente. Për faktin që Partia Lirisë ka ngajtur fushatën e vetë, ka përgatitur këshilltarët, kandidatet në gjithë Shqipërinë, ka dhe një mështetje për kandidatet e primare dhe Partisë Demokratike, ka bërë një marveshje për kandidatet e politike, edhe zëllësijës... Në administrative ta jep mundësim... Edhe për partijës demokratike. As partijës demokratike nuk e intereson, as partijës lirisë jo se jo. Problemi është kë partija demokratike do registrohet, do më thënë Ali Bej, edhe s'ka në lëvizi as Çelibashi, as Kasi dhe as kolegi zgjedhor, është detyruar ta registroj. Ta registroj ma dje dhe pa firme në lëvizim bashës. Sepse kjo është një akt që tashme dihet botërisht që ai ka dhënë dorëheqjen dhe kur dikush i jep dorëheqjen edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet kontrolloj dokumentacionin tjetër. Domethënë, ka autorizim ky avokat se ti edhe i fushës. Si mund t'i japi dorëheqjen kur nuk ka firmosur dhe nuk e ka një dokument që e thotë të gjë që ka dhënë dorëheqjen? Problemi është që dorëheqja nuk jepet vetëm edhe me firme me këto e ka bërë, se në partinë e vetë e bërë. Jo, po ta kishte bërë, nuk do dilte në gjykatë të thoshin që është Basha. Edhe njëherë, kjo është një akt, më thëmë formal, që ne duham të gjejmë vjegë e të kapimi. Deri sa ti del, botërisht edhe je jashtë loje, sepse
tërë situatë ndorë, ta ka marrë në kryetari partisë, dhe aji paraqitet gjithandej, ma dje, aji është dhe... Jo, se nuk duha ta kthejnë, më kuptoj një gjë, mund të dali tani, në këtë moment, në studio, me zë dhe figurë, si Doli Basha, të dali ndoka tani, dhe të thotë, unë jam ta marrë një shëmë, unë jam kryetari partisë demokratike, në që se ndoka s'ka një letër që tregon që është kryetar, nuk është, se po e thotë me zë me figurë, po s'ka juridikisht dokument. Dhe Basha ka dalë, ka dhënë dorëheqjen, po iki e të tjerë me radhë, po nuk e ka një dokument. Dhe në gjykat, në momentin që shkuan, ja dhanë vullën momentalisht, e di. Mi pra, momentalisht. Qa do të thot që momentalisht vion tjetë e tia dhe thosht e lullëzim Basha? Qa do të thot që pranoj gjukata Alibejnë për kryetar? Jo, jo. Që po mos të pranon dhe për kryetar? Po pëse se të të pranon dhe? Po mos të pranon dhe si kryetar, nuk i pranon dhe autorizimin që i dha... I komanduar, i autorizuar... Që i dha avokatit për përfaqësuar gjykin, po nuk je kryetar i partijës... Një autorizimin e dhe në Basha? Jo, jo. Po, po, po. Eu, po në shqinja, e pamë kush e dha autorizimin, e shqinja, së flitë dhe për këtë gjë. E ka dhenë Alibeja e këtë përfajson dhe gjyqin, dhe drejsa gjukata e pranon si subjekt, zgjedhor, me këtë firme, me këtë, jon, a i duhet të registrojë. Për cilin vërdetim për dhohë? Që ja dha avokatit autorizimin a përfajson dhe gjyqin. Jo, se nuk e dike, atëherë, po e ka dhenë Alibeja, unë s'dalë studio ma. Ja ka dhënë gazmet bardhi. Po një lloj është. Jo se një lloj, është sekretari përgjithshëm, jo se një lloj fare. Po sekretari përgjithshëm pas ka drejt domethënë edhe të regjistrojë partinë. Jo, s'ka drejt. E ka kryetari. Sekretari jo nuk e regjistron partinë. Varet kush. Unë po të autorizoj dikë unë me firmën time, them që zvendës kryetari im do regjistroj partinë e tjera. Jo, jo, është liçë. Jo, jo, kod zgjedhor. Kod zgjedhor. Po po larg qoft vdiqja unë. Po do të bëj, do bëj zgjedhje më vdiqje ti që vetëm. Po i kanë zgjedhje pa. Se shumë partia do të zgjedhë elektoratin. Po prish Shqipëria. Do të elektoratin domethënë iku se dhe iku njëri, nuk për hir të njëri. Jo të keni gabim. Vetëm për vetveri do të jetë ojta. Po ti nuk e merr më vjen tjetri. Ka struktura të tjera. Jo, jo, s'ka struktura. Jo, më jo. Puna është që ju komunistët nuk besojnë zot, po s'ka ojta. Hap syt se pra, problemi është që mos u kapli kot pas këtë artificës. Po ja pra, se të përthuja ka dhanë Alibeja. Me letët Alibeja që ka të shqito pika. Këtu problemi është e Celibashit, i cili e nga tronë kot. Jo se nga tronë kot fare. Unë e kam mikë Celibashin, e kam shumë mikë, e dua me shpirt, si juriste, si gjyqtar që ka qenë eshtë personalitet. Mirë, dua e kam mikë e tjera me ratë. Por, jo, jo. Ka gabimi më i madh i tia, edhe nuk do t'ja thoshja, do më thënë, këti gjepë jam i detyruar, t'ja them, është pranon të futet në lojra tila kur ka dy dosje. Një dosje për një qeshtje, dy dosje për një qeshtje. Një jam ban Saliu, një jam ban Edi Rama. Dhe ai nuk di dinat jam ban. Duket se shoku të ka mërzitur kur ka thënë që njoh Berishën duket. Aty e ke. Kjo është e keqja më e madhe e Celibashit. Po zili ka më aty ke ojta. Hell me hall me burr, hall pa burr, hall të mos martohesh kurrë, edhe tash nuk dinat jam ban. Po ti ke. Edhe do t'ja lëri në dorë kasit. Po ti ke. Qofse ai është zgjedhur për të marrë vendimin. Po faktikisht vendimi do ta marrë. Qofse ka kërkuar të marrë vendimin ti. Ai sot duhet të marrë vendimin e tot. Partia Demokratike me se merr dot ose është gjykat Luli. Me nën kryetarin e parë të partisë që ka marrë edhe autorizimin nga ish kryetari i partisë që të jetë ky përfaqësuesi i saj, duhet ta regjistrojë edhe të mos bëj lodra. Këto lodra janë të rrezikshme. Pse po e parajikon kot? Po kush më garanton mua që Basha s'ka marrë telefon Çelibashi i thotë që po regjistrohet i pa firmën time, do të shihim gjyq bashkë. Si? Pse kush të garanton ty? Po po s'ka çfarë bëjmë në gjyq. Nuk e fiton. Po gjyqi është Basha kryetar me letër. Po se fiton dot gjyqin sepse më një herë atje gjyqi do t'i marrë atje firmën që e ka lëshuar nën kryetarit. Po jo me çfarë firmë? Autorizimin po thua. Po autorizimin që përfaqëson edhe grupi parlamentar. Po kur ka shumë vlerë autorizimi, pse i thot Çelibashi nuk regjistrohesh dot? Niveli që e përfaqëson në çdo lloj delegimi që çdo ndërkombëtar që vete përplaset tek Kalibeja e tjera jemi para faktit kryer, po jemi edhe para autorizimit me shkrim. Ne themi kush është i parë shtëpie me certifikat pronësie, jo ka thret komshin ndasëm. Jo, jo, me certifikat pronësie për ardhmë, ne kemi pronar, ne kemi pronar në Zim Basha. Po jo tani jemi mësuar me Saliun, ai është pronar, ai po, ai është pronar, por nuk është thënë. Unë nuk jam mësuar me Saliun se si janë pronar hiç edhe po ti. Jo, Saliu është pronar, Saliu është. Kujt pronar i kujt? I Partisë Demokratike, ai nuk është shon gjallë. E ka unë thot ai. Po na i Luli. Edhe pa certifikat pronësie ai, faktikisht do të jam. Si dorë, zoti Ndoka, edhe zoti Patozi, edhe Topalli, okay, mas zgjedhjeve të 2021-shit, dha ndërheqjet publike në daljet të tyre publike nga partitë respektive. Apo jo? Pasi kaluaj një periudhë kohë, antarësia e tyre ka vendosur se këta të ishin kryetarë dhe sot Nardi është kryetari i Demokristianës prapë. Pra me që ishte fakt i njohur botrisht. Patozi është kryetari i Bindjes Demokratike, Josefina nuk e di se si ishte, ai ishte ai shkruaj partinë, nuk e di. Pra dhe në atë kohë gazetarë më kryqëzuj mu po ti do japë dërheqje, nga kush të japë dërheqje?
Këta janë kryetarë, kryetë demokracisë, janë e sëri patosit. Pra, faktit e njohura, botri si qëtë avokati, dole në konferencë është tjupin partitë të tyre, dhe amikëm, lamë dërregjët. I ari këthi prapë me... E dhe me firmë doka? Jo më dha, po, aji, moralisht në halë rezultatit, dole dhe i thanë të arsisë vetë që unë kam ikë në këtu. Si që thotë statuti, këti ju janë bo zhja dhe prapë, zhja prapë në është kryetarë. Okej. Ashtu ka plot kryetar partije, gjatë deputetën partin tjetër dhe partit e tyre i kanë. Një moment. Edhe thonë gje shkrim, për nuk e ka shkrim se duhet shkrim një katë. E për jina do është dhe basha. Po, mirë, unë nuk flasë për formalizma të tila. Vetëm një sekundë, do më të nëndrësh pak apsirë, se duhet përshëndes pak dhe gjenës Burimi, se për nga të gjënë dhe kemi vetëm shumë shkurt. Burimi, apo ndërynë cili bashi në këtë garën, luftën, që A i pëndërhyrë, po jo në kuptimin që e merë zotë i Red Beqiri. A i pëndërhyrë pikërisht, ose në më të mirë në rastave, për të lustruar imajin e ti, se duham për duham cili bashkë është pjesë e këti establishmenti që rërkon të blokojë grupin e Berishës në sjedhje, cili bashkë marë e përgjësin që e lakë të gjëndit dhe degenerojë dhe në 3 mars, në përëndim në Francës që pa imaginuashme që Komisioni Gjendrojë Zjedhje mos të reagonte ka që drecisë që për një viti, për të thonë që shikon një kohë për ecën, kronometri për avancon, qëfar të bëne? Cili bashkë zgjohet tani, ose në një rase dhe bëne dhe një fikrish për të guaj që unë jam i panashëm, që njëra si i Rajt Beqiri ta kritikojnë miqësisht, duke ditur që ky grup po dhe kasi e qonë prapë të zgjedi, ose në rase më të keqe për më ekstrem, është që ky grup tani e ndjen dushin e stokës që do marrë në 14 maj, edhe këtonë një mundë një alibi për më shkuar së këtë në zgjedje, kupi Jalibejt. Se për që në zgjedje, do hajnë 100-0. Dhe kështu ka një justifikim, po thua që nuk u futëm fare në zgjedje dhe prandaj nuk jemi në fitusë. Falë, për të shtu, Zotë Burimi, po, Zotë Burimi, falë, Qelibashi ka registruar komisionert me firmë të ati, pra këzazet janë të mitro, po, kjo është e vërtet, po. Pra ti ke registruar komisionert, dhe të ashtë dyzohesh për të registruar subjekti. Po pra dhe po themu që të registruar një kem. Komisioner, nuk duhet ata më qkojnë zjedhe. Nuk duhet më gjese Beb Lulin. E para njerë tjeri të bindu për një jetë. Jo, neve me Purteka mund të mbajmë foltoren, për nuk mbajt me Purteka, as me Purteka analistës, as me Purteka... Ti e kundra se... Nuk mbajt. Ti ke qëta prishësh, më, ti ke qëta prishësh. Edhe kasi sot e dha vlerësimi. Dhe gjërë është burimi. Si që dha gjukata verdiktin e vetë, edhe tha nuk bëhet me rrugë kjo punë, të njëjtë një gjemë bërë i dhe kasë. Nuk e një, do më thënë ati gjemë. Qështë jetë? Kur të vej, po e beri vete në Qelibashi, të marri vendimin kundër Partisë Demokratike dhe të mos e registroj, kasi e shetë detyruar të japi të registroj Partinë Demokratike të vërtetën. Nuk duhet të të dhe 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 Po se caktoj e cakton, unë e caktoj ligjirisht e ma jo është në dhe njo. Jo, më zotër, ja cakton qytetarë, dojde. Ti cakton partin të atë. Mirë, në regullë qytetarët ashtim, ngrijen 330.000 qytetarët tjerë nesër, edhe thonë, kush e shkretari Partisë Demokratike, Saliu. Jo, nuk e shajithon, jemi ne 30.000. Na firma të të kluj, ikti, qërohu të, edhe i qërohem ne. Pse rruga i bëngë do gjerë? Jo, më i bëvë vëta. Ligjë mërë, gjukata, vendimi gjukata. Jo, mërë burë, jo, nuk qëta. E ke vendimi e gjukata së në dorë. Për gjukata në pluralizmë, Nuk është rruga. Po pa, do t'aja, burimi, po, e shikon që qëfar është në ndodhur, ja, me qëtësi. Beqiri, t'ati, ja, ja, do që të somi në zërë. Jo, pra nuk marove. Në mbarosh tani, të lutëm. Jo, jo, nuk do t'a thuash fjallin e fund. Do t'a themi tani, pas pak, sa t'japi fjallin e ti burimi, se... E kësujet të dy... Po pas pak, unë arrojnë është një jetë, nuk dhe arrojnë, ja, t'japi fjallin, t'japi fjallin, po. Burimi, tani po fillove dhe ti me Beqirin Burimi? I ke mere këtë ti? Po janë tre këta në shikta, do i përbalojëm i detyruar. I dajet, i ke mere këtë që ka mund, e atë dhe fosë me mu. Cilin ma? Këte! A je shpion sigurime jo? Unë? I ke mere këtë, i ke mere këtë!
na, na e ka marrë, e do. E po nxjerr. Unë kam gjetë për ligjeshën e sigurimi. E di. E më kanë djegur. Dhe një deputet i juaj më ndiqte, edhe doli parlament. Kush je? Unë tha, ky do ishte Pjetër Arbroni, tha i det Beqiri, jo Pjetri. Po unë tha, vajta i thashke. Se pranet futën burrë, se do të djegim. Po kush futën burrë diktaturë? Kush futën burrë? Kush futën burrë diktaturë? Kush futën burrë? Kush fut? Kush futën? Diktaturën futën burrë. Sepse isha opozitar nga më të fuqishmi, jam modest. Edhe tash i dashur diktator. Jam modest, po ti the gjithë historinë e jetës time. E ta dish ti, ti ke merrën edhe në herë fol me mua. E kam marr atë letër. Po çe duhet historinë e jetës tonë s'më intereson fort. Mirë, pra mirë, ja i keni të dy, i keni të dy. Edhe atë të asaj, ja kam marr. Atë dosje dhe i kam. E kam dosin i për djegur. Burimi, jo, e di sa keq më vjen për ndokën që është aty në mes tani. Do ta marr stafin. Për ndokën që është aty në mes, jo ndokën. Po ju dëgjon të dyve dhe shoqë. Jo vetëm e kam marr si ndjekur. Kush ka problem me partia jote? Po mirë, mirë, ik, lexo ato. Po flisim për Partinë Demokratike, jo pse kthyet me këtë muhabetin e dosjes, muri. Po jemi shumë pasionantë. Do të qyllim sot komunistë, ne do të bëjmë Partinë Demokratike. Po lero, lero, tash ti, lero tani këto ka parrulla. Këto parrulla, këto parrulla bal, të kanë lënë bal do të lërë disa derisa të ikin. Po muri, ti kanë gjerë drejt. Jo, më muri, ti dëgjoj, se kundër preve nuk të lënë të flasë. Jam nder lavdim profesionit me emër. Po ne ti ku jemi? Ku jeni juve? Ja ti Lumi, mirë, me shëndetje. Ti ai lum sa se shes me gol fremon. Mirë, mirë. Foli çingës me zemrën të trash. Mirë, çetsoni tani. Ju lutem, burimi, çfarë do të thotë? Pim pa kujt dhe çetsoni, burimi. Do jetë po trashi ka mosha, do habitesh po ta kapësh me dorë. Mirë, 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 mirë. Jo, jo, po them. Po lera lera na shihet se ke marr fund, po lera di unë atë punë. Ti nuk është. I di gjithë atë drejt. Mirë. Do ti mundi, nuk është më elegante, sinqerisht. Kur do? Nuk është elegante, nuk është elegante. Trashë është elegante, më çfarë them? E di. Po nuk është elegante, sigurisht. Sepse kjo nuk e kualifikon zotin Beqiri. Të ketë ditë. Kisha qenë burr edhe do ta pranoja gjithë këtë lloj, po tani me pak qetësi, ju lutem. Burimi do flasim pak për PD-n, të lutem. Mos më fol për Beqirin, se me Beqirin flas vetë në studio. Jo për PD-n. Mirë. Kush nuk e di. Beqiri vetë avokat, Beqiri vetë avokat, të lutem. Të flasim për PD-n. Mirë. Por pas ne marr ti këtë drejtë ambyllë shkojë ti demokratë. Ja, ju lutem, ju lutem. Po unë nuk flas për partinë tënde. Po folo për këtë duash po, jo, të ide. Po jo, nuk flasë se lirë vetë, nuk e lirë vetë. Fjale lirë. Po jo fjale shturë, maj, pa kufi. Ju thoni komunizm, ti do t'ja përshme. Beqiri, të lutë, më Beqiri, a do që të sojme 4 minuta, vetëm 4 minuta. Rim 4 minuta pa folur. Po të kishtë demokraci? Po rizit. Komunizmi. Qik më shumë nga juve kishtë. Qa thua? Mirë, mirë, okej. Okej, Beqiri, vetëm 4 minuta nuk do flasim. Rim pak qetësi, ju lutem që të qetësojmë dhe ta fillojmë aty ku e lam. Po, burimi. Po mos e fillon duke ju drejtuar njërit apo tjetrit. Të lutem, jep mendimin tënd. Do reagoj në dy plane, në planin juridik dhe në planin politik. Okej, na thuaj. Në planin juridik e kuptoj arsyetimin e Beqirit. Ka shumë drejt. Por do kuptoj edhe arsyetimin tim të njerëzve që mendojnë që drejtësia është e kapur. Pra, do grisë nga ky postulat. Drejtësia është e kapur, gjithçka që bën brapa këtij zoja, kaski, gjithçka tjetër është pakur. Për ne është diçka që është e përzije me një kapje, qoftë nga bazat amerikane, qoftë nga Tirana. Kjo në aspektin juridik. Në aspektin politik, ka një dit që pas ka të tërheqje, sot i Dasha. E me gjeroni me përëndim, një parti, një vit, pak kretar, dhe kretari që pas ka marrë me tapi kryesi, nuk organizon zgjedhje, për të organizuar, për të lejuar militantëve të zgjedhë me votën e tyre, kërëtar një është një. Kjo nuk është shokon juve. Pra, si në shkëtari aspetin juridik, edhe në politikë, grupi i Alibejt, për mendimin tip, nuk e meriton sot të bëj të jetë në këto zgjedhje, dhe mendoj se do jetë në zgjedhje, nuk do jetë në zgjedhje, sepse pikërisht, i tesi tyre është që mos të shkojnë dhe të bëjnë harakiri, ku e të përgjisht, pa të shkojnë dhe të pushtorohen nga një disfat, do të kaloj shumë lartë disfatën e gjashmasit. Okej. Okay. Problemi jo, ndoka, ndoka, të lutem, ndoka, po do të mbarosh te unë të dash fjalën që do ta mbarosh. Vetëm të lutem, 4 minuta sa të qetësohemi, ndoka. Është një dëshirë kështu siç thot Murrizi edhe Burimi deri diku që gjejmë një shkas për të mos u regjistruar dhe kështu kemi justifikimin që edhe po humbëm zgjedhjet themi nuk na regjistruan. Jam me qartë, kjo ishte pak a shumë ideja që thatë të dy. Po e kuptova atë, po të jenë as patushëm që këtë turp nuk e kanë, nuk e marrin, për faktin se ta kanë marrë një goditje, kanë dalën me 6% në zgjedhje. E kuptojnë se çfarë katastrofe do të kenë. Do të jetë një diskriminim, pa ne edhe Berisha nuk shqetësohet shumë, nuk e ka shumë marakun se do të jenë apo do të jenë tjerë e tjerë në këtë aspekt. Nuk ka kuptim, është tjetër kur nuk je përballë me një betejë elektorale dhe është tjetër kur zoti Basha të ishte në garë,
kishte për një menim tjetër brenda partisë, kishte pas një përçarje të tillë që leadershipi ishte nda në dy pjesë, por kemi një kryetar i cili mos disfac shtat dhe dorheqen. Dhe kemi disa pasos mbetërina që la pas vetes, se edhe këto do të kemi besoj që edhe vetë Ali Bej, po të gojë që është me i poshën se vetë i poshën e Luzim Basha në aspektin e qasjes institucionale, politike, morale, njërzore, pa, në këtë sens. Edhe vetë Luzim Bash i ka del nga kontroli kjo Ali Bej, që kemi mendon vërtet që është kujtar. Pra nuk i bënd të me gjasma, që duke pas avokaten mrapa në gjyqë aty, i duket sikur po merr forcë, i duket sikur ka ndonjë anije kozmike që do ta ngrejnë lart. Por kjo është një skemë që për shembull se si e mendojnë. Unë kisha shumë dëshirë që të regjistrohet. S'ka rëndësi se sa. Edhe PD-ja Ali Bash, se të paktën kapitullojnë politikisht. Se këtu në aspektin ligjor këtu nuk ka drejtësi, se sistemi i drejtësisë është kap nga Rama, derisa i detyron ato gjyqtarësh marrin një venim absurd në 30 vite pluralizëm nuk kishte ndodhur. Edhe un kam pas përplasje institucionale me 12 gjyqe kam bërë. Është pak kleç juridike kjo fakti që Basha nuk është se ka firmosur dorëheqje. Ka fare kleç juridike ajo, përse ai është Luzim Basha është kleç komplet, nuk është vetëm kjo kleçka. Që në aspektin që ti jep dorëheqjen, organizon partinë, e zgjidh kryetarin me kongres në bazë të statutit, në bazë të ndërsisë. Pra, tu nuk ka në një ankimim që zoti Berisha zgjidh në mënyrë të palitshme. Nuk ka asnjëri prej tyre që thotë që nuk e ka pas shumicën, që këto që kanë qenë në stadion nuk kanë qenë antarë Partisë Demokratike, por ka këto përshtësinë dhe tjera që këto nëpërmjet tyre artificave, nëpërmjet të dy avokateve që ka, që njërin e ka grua, tjetrin e ka burrë që është kryeministri, e krijojnë këtë çuditë në opozitë. Që kjo është një jep një goditje shumë madhe jep një sistemi së pari, sistemi plural. Pra, partia më e madhe opozitë sot nuk është eficiente. Kjo qeveri nuk ka as këtë kontroll. Shkojnë të dyja në zgjedhje? Unë do të kisha dëshirë që shkojnë të dyja, që merr fund politikisht kjo, se kjo tashmë është një zgjedhje, se marr edhe një. Po mësohet të dyja bashkë. Jo, më të dyja. Apo të dyja edhe veç. Veç mos ka asnjë probleme, dyja bashkë mund të ishte një nuk ka asnjë mundësi për si të ndodhë kjo. Se s'ka sens, nuk ka kuptim se Partia Demokratike është një, Andarësia e kanë zgjedhur kryetarin e saj, strukturat e saj, kemi një vul që të cilën manë peng Rama, manë gjep, e jep, gjustaj, pastaj e hildhë të shkala tjetër, pastaj e merë ambasadorja me i makina dhe e cakton në diku tjetër një komisioni tjetër, pra kjo është një loj. Kjo është një loj që për i kushton venit së parit, se ne kemi sot një qeverisje që nuk ka kontrolë. Është jashtë kontrollit. Sistemin e drejtësisë ka kap, opozitën e ka shkarmosur në mënyrë institucionale me këto mekanizma, se opozita jetën parlamentare ka, opozita ka kontrollin e hetimor që ky me ligj nuk e lejon që të mbetet, opozita ka ballafaçimin me vota që me shikoj masën, deri ku është masa paknësisë që edhe këtë nuk e regjistron fare në zgjedhje. Okay. Pra ne kemi sot një diktator që po ja ka lënë edhe në Brohos, po ja ka lënë edhe Bobsti. Pra Edi Rama po ja kalon edhe shokut Anver. Po pra po duket sikur edhe Ali Bejaj çon mesazhe për Ramën duke sulmuar edhe kau tjetër. Nuk kuptohet se kush me kë. Ore, mund ta thash Ali Bejaj. Ali Bejaj është vet edhe se më i poshtë Luzim Basha. Kupton se deri çon Ali Bejaj. Duhet largohesh, të falenderoj. Faleminderit. Okej, faleminderit shumë. Morizi, kush fiton çfarë në nuk ta rrova avokat. Po, dakor. Kush fiton çfarë në këtë situatë në momentin që për të dyja palët po zvarritet situata në KQZ? Pushteti. Okej, pra jeni në të njëjtën linjë pak a shumë. Nuk është punë të njëjtën linjë, po ai shpreson në herë se mësuar hat 2019. Që ja fali Basha. Shpreson. Po ja fali Basha dhe hyn këta. Jo, më nga diku 7% apo jo, se kjo nuk diskutohet. Por nuk ka hat pa pas kundërshtar përballë. Pra do të ketë, me të gjitha mekanizmat, atë që njef kodi zgjedhor, kandidatët për kryetar bashkije, kanë mbledhur edhe firmat, 1% e firmave, pra për t'i paraprirë çfarë do lloj skenari të mundshëm, me ato kleçkat e gjyqësorit që komandohat nga këta, për të qenë listë votimit përveç kandidatit për SES edhe i kandidat tjetër. Unë do të uroja shumë edhe unë, që t'ishte edhe kandidati i, nëse do të kishte. Kandidat Ali Bejaj. Por po ti kishte ju e shifti që ka i javë që thot ju bëj thirrje kandidatëve të primareve që të vinë të regjistrohen me firma. Pra, ky thot që vulën Malla Rama me ambasadore.
Kandidatet më jepni ju? Autorizimin më dha Basha. Autorizimin më ka dhënë Basha, votat më japin demokratët, unë rri kryetar. Jam kryetar pra, thot ndoka. Jo pra, unë rri kryetar, po kryetar si ai ashtu mund të rri kushdo. Okej. Okay. Problemi është, ky duhet dalë. Unë nuk e shoh që këto do të bashkohet më, paktën këto zgjedhje. Okay, nuk ka shans. Por edhe për 2025-ën siç e shoh fondat krisi. Nuk bashkohen. Po nuk bashkohen, do shumë mirë bën që nuk bashkohen. Shumë mirë, secili do të provojë peshën politike specifike. Në demokracia ka shumë fund. Shumë mirë. A si të kenjë s'ka pas kur ka ikë në ardhje me PDR-ën? Kur ka ikë njëri Pashka me Cekën? Kur ka ikë Bamir Topi apo Bindi Demokratik? Kur ka ikë Murrizi me Ajdarin? Apo të balë? A si të kenjë s'kam? Për kohën është e levizje... E kemi ikë, po nuk kemi vjetë vullë. Se cilin nga ne ka ikë dhe ka bëj vullë vetë. Ta e në grupi me i pështirë politikë, mrena kësaj që quëtë Parti Demokratikë. Ka ikë që ajdu të vullë. Ikë për tjene ka ajdo. Ajdu... Ajdu... me emër atje. Bëj shodë për në shodë e ligjën me ramën. Unë e uroj shumë. Që të bëjnë sistemin listat e hapura siç është vendimi i gjykatës kushtetuese dhe Shqipëria i zonës zgjedhore. Shkojt masin vetëm. Do të ikim të garojnë. Bëhet gar pra, bëhet gar. Kupton me gjithën tuaj. Çfarë të votoj sovral? Ai e cakton kush është opozita. Vetëm kutia e votimit 14 maj, edhe në 2025 kur vin zgjedhjet tjera. Nuk ka gjykat, nuk ka kod zgjedhor, nuk ka ambasadë që mund të mbrojë opozitën. Do jetë një tregus final 14 maj avokat për treguar këtë që thotë edhe Murrizi, pra kush është vërtet Berisha apo Ali Bejaj, megjithse një mesazh e kanë marrë përpara. Patjetër, 14 maj ka një gjë, domethënë. E para që po nëse hyn në Partia Demokratike do hyjë në zgjedhje. Cila? I referosh Ali Bejaj. Po gjithmonë Ali Bejaj. Po, mos harro gjithmonë. Edhe partia, edhe Foltoria do hyjë, po do hyjë tek ombrella e Ilir Metës, tek Partia e Lirisë. Kurse Partia Demokratike, Ali Bej, do dalin në zgjedhje. Jo, morë, për dhe s'ka nevoj dhe... për ombrell fare se një koalicionin me firma, e je kodi zgjedhore, se kodi zgjedhore t'je papsira, se i ka menu, ashtë menu një në i parë mërët. Po të jemi si individ, ose t'je jep si subjekt politik. Edhe koalicionin. Jo, morë, subjekt politik që s'ka deputet. Po pa emër vetë, do më thënë emërin tënd, ose në emërin e koalicionin. Edhe në emërin e koalicionin, dhe pastaj do një gjithve kandidati tyre. Po, po, e kemi dialogut për unë. Po, bëhet. Kështu si është kjo. Si shtëpia Liris në atë rast. Po, do të me siglën e Partisë Demokratike them unë edhe me vulën e saj. Po, pra, por rastin e kemi nga zgjedhjet e pjesëshme, kështu që okay. Për sa i përket Ali Bejt me grupin e vet dhe Partia Demokratike zyrtare, ata janë komod. Në çfarë aspekti janë komod? Janë komod sepse përfundimisht, domethënë ata edhe mendimin e ligjit dhe ligji është gjykata, të mirat këqija ai është një vendim gjyqësor i formës prerë dhe nuk mund ta kundërshtosh edhe nuk mund ta marrësh dot në përkemb, thua që është populli ai që rrëzon, sepse ndryshe kaloi me populizëm pastaj që vetëm 46-ën e kishin lloj populizmi. Si thaj miku i ka qezës, ta unë një brishën. Duke qenë po pikërisht, prandaj po them po e thaj se thashun ty, do është problemi i madh me dy dosje për një çështje. Mos e prish mësinë me vetë. Jo, po se prish, ja them unë, ja them si qytetar, unë e di që është qytetar. Ai kupton tash ide. E njoh dhe e kam mik, e kam mik atë, kam mik baban e tim shumë se. Edhe KQZ-ja në aspektin institucional, edhe duke qenë një zot till. Pra, duke qenë që është komod Partia Demokratike. Referohesh Karos Celibashit ë, që tha një Berisha. Duke po e sepse prandaj them unë, nuk është kur asnjë një, po në aspektin e lëvizjes së shumicës. Pikërisht. Çfarë sot shohim në realitet? Basa i është kryetari i PD-s, por juridikisht është komod, sepse jo vetëm që ka, po prapë kjo kishte një domethënie shumë shumë madhe. Ka një vendim të ligjshëm që u mor, por nga ana tjetër është komod, sepse konsiderohet, të paktën jo në Shqipëri vetëm, po edhe te ndërkombëtarët, si progresist, si pro-perëndimor, si euroatlantik, Ali Bejaj, euroatlantik, dhe që kushdo ambasador vetet e ka i, do më thënë nuk vetet e kë Foltoria, po, juri kime në fundit atë të drejtim, po, jo vetëm e në fundit gjithmonë, atje kanë vajtë okay. Do venë, dhe ata, do më thënë, janë komodë, sepse janë të bindur 1% që do rriten, na 9 marsi i kaloi, do më thënë, ata do rriten për sëri, dhe rritje atyre do tjetë, do më thënë, do tjetë gjithmonë me madhe, sepse janë perspektiva reale, rritja tyre do të jetë më e madhe sepse ata janë të bindur 1%. Juri Kim takoi edhe Metën. Po, patjetër po është parti politike, domethënë e regjistruar. Po, patjetër. Di që Meta ka koalicion me Berishën. Patjetër. Jo, koalicion mund të bësh me këdo, po ti je parti zyrtare, dhe si je parti zyrtare, je regjistruar e tjera. Po, pse s'e takoi Tom Boshin? Edhe nuk e di, mase s'ka dashur vetë Toma. Nga ana tjetër, kjo domethënë Partia Demokratike që thash, ka dhe një favor të madh shumë, sepse është e bindur 1% që Berisha dhe Meta
i kanë zgjedhjet e fundit tot 14 maj dhe me nuk do të kenë me punë me zgjedhjet në Shqipëri, e kanë të bindur edhe në këtë anë. Këta, prandaj është komod ai, Ali Bej, dhe e fundit, pushteti e ka, domethënë nuk është, nuk i bëhet as mirë as keq, sepse ky pushtet që është sot fitoi me këta kur nuk ishin non gratën de facto dhe de jure mikurris dhe kur nuk ishin non gratën de facto të Ilir Metës me atë damkën si spion i sigurimit të shtetit. Duke patur këto dyja sikur të tërë të mos lënë njëri tjetër pa bashkuar bash këta, kurrën e kurrës duke mundin këtë parti që është sot në pushtet. Është komod thot. Kjo është. Idejeti janë komod se punojnë me pushtetin. Pra, një dorë avani, një dorë mbaglava, komodje. Pse e kishte për juridikisht, po. Okej. Okay. Komodje ne punon, politikisht për juridikisht. Ne punon me pushtetin e ne u bë komunist edhe Ali Bej, nipi i Satoskët, kriminalit më të madh të luftës. A më ngjove? A më ngjove gjithë tash? Atë ju keni marr fund, domethënë, në këtë gjë dhe ju nuk mbani veten tuaj. A ngjove gjithë tash? Jo, jo, a ngjove gjithë tash është bë komunist apo që punon me pushtetin? Unë dhash vlerësimin. Punon me pushtetin. Vazhdorin është ju. Është komod dhe këtë i intereson pushtetin se ky është palë pushtetit. Ju vetëm merruni me biografi. Është palë pushtetit. Po vetëm që mos i mos na rrish. Luftë me vullin të erës me komunizëm edhe ku ishit te bishti Urës atë do të jeni pa. Se kur të intereson ty ideja të përmendë Ilirin si spion sigurimi. Si? Edhe unë nuk dashkë të merrem me spion. Nuk intereson mua po ka dal, ai doli, nuk është problemi se po e them unë. Kush e nxori? Edhe ti, kush e nxori? Autoriteti dosjeve. Po jo, s'ka nxjerr. Ajo që më nxori mua të pasurën po mua. Duhet të kërkosh dëm shpërblim. Ajo nxori. Po e nxori, e nxori atje bajti edhe një gjyq. Po s'nxjerr dorë po zvojtë më ty, nxori vetë autoriteti po vetë po të nxjerr. E nxori ajo. Unë ka marrë autoriteti vetë oj. E nxori juve politikanë u nxjerr. Jo, më nuk ka nxjerr dot. Shikosh, do veç apo jo? Po jo, më zotë, se s'ka vajt. Pse si nxjerr gjithë deputetët? Të gjithë do t'i nxjerri. Po pse s'e nxjerrni vetë atë? Po ndryshimi i ligjit. Po është bërë pinga të ndryshimit të ligjit. U bë. Po fare më nuk është hapur. Është mbyll. E u mbyll. Po ka pa, ka pa. Po tek kërkesë për të marrë. Po nuk janë hapur gjithë ajo. Parlamentare. Katër ore, katër deputet kanë bërë kërkesë për të marrë Krishnik Çollaku i pari, Ervin Saljani i dyti për të marrë informacion për deputet tjerë, si u jep ajo? Do ta bëj secili vetë. Për të tjerët nuk ta jep. S'ka kolektivitet këtu. Çdo njeri varet. Po përmetën pse nuk kemi shka hapje dosje atëre. Përmetën. Përmetën, përmetën se ish presidenti i Republikës edhe doli derisa deri. Po pse se nxjerr për Beran Bekën? Do jesh a nuk do jesh në politikë? Pse se nxjerr për Beran Bekën për Alfred Dojsiu? Po pranove të futesh. Deputet, po pranove të vesh ministër, po pranove të vesh kryeministër, presidentë të tjera me radhë, do çvishesh. La kurisit ka bërë nëna, ndryshe vetë do. Po pse s'u çvesh të deputet janë vetë? Pse s'u çvesh ta gjën? Pra ne u bëra më, pra ne u bëra më kryeministë, u zësh lagoris. Po domosdo, kusht edhe edhe është i fort, do tregoja i rat gjithanë. Ai do të thoshë që i shikoj edhe vetë. Ka josh i kemi të mëdhana të rrugë. Ne kemi shi pëlqen ta kusht. Do si do. Te ky ne jemi vetëm rast unik në botë. Ku pjesa e pushtetit kujdeset shumë se kush duhet të jetë në opozitë. I vetëm rast. Unë personalisht e kam thënë edhe tjera. As i intereson fare pushtetit, doli Damjan Diknuri, doli... Të intereson ty, më ty. Po, ishe e pjesë e pushtetit. Po, Damjan i doli me sekretari përgjithshëm i Partisë Socialiste, tha ne duam të regjistrojt Berisha, doli me zyrtare, e kritikojnë Celibashi. Pra, ne... Po, juve nuk dini që thoni, nuk dini që flisë. Unë, po t'jem në pushtet, unë nuk kam qenë pushtet nga 97, unë vetë. Po t'jem pushtet, do doja që partia që më rrezikon pushtetit, t'jetë cop-cop. Këte do edhe Rama. Kur nuk ka qeveritar apo parti në pushtet që kërkon që opozita të jetë e fortë që t'ia morë pushtetin kësaj. I vetëm rasti këto përpiqje fort kanë një opozitë mirë, pro perëndimore të përkrahur që është rasti këtyre. I dajeti po, Rama nuk e do, Rama nuk e do. Si çka s'do Rama? Po se do Ali Bejn erë në veri, ai e nxori sekretarin e përgjithshëm e tha, regjistroni Partinë Demokratike me Sali Berishën kryetar. Pra, Rama nuk e do. Rama nuk e do. Deklaratë. Rama nuk e do. Djemo e berg deklaratë. E do i dajeti. Ju tani e vazhdojnë. Dajeti është aleat i Ramës. Po njerë, s'jam aleat, edhe në zgjedhje do t'al vetëm, s'jam aleat ja tje. Ke qenë aleat, më me te. E, po ke qenë. Po njerë, a ishë në 2000 ishë ishë aleat. Po njerë, njerë. Po njerë, do vetë nuk e do e do aleat. Po njerë, koalicion ka bërë dhe me metër. Rami ka i bërë, është ndryshe tani. Pa tjetër, më pa tjetër. Ta njemi ndryshe, pa. Kush ka bërë me metër koalicion? Rama po i dajeti. Jo, jo, ka bërë Saliu në radhë parë, pasaj bërë i dhe Rama. Edhe ti në atë tretë. Tani Saliu, basi i tha që je hajduti mi në dyrë, tha se vodhe Florinë. A ti e pasaj është ndarë, a ti është ndarë. A ti është ndarë. Tani, tani. E dhe mori prapë. E dhe mori prapë brënda. Ti qara dhe bëne idejet me metër koalicion? S'ka më beru koalicion. Asjerë? Jo, absolutisht. Shive shive se ke bëjë, ke bëjë. Po zbere, beri Petro Koqi, jo unë, edhe kur erdi problemi, kur erdi problemi që
i Florinit aty u distancove, e di. Ju gjithë Saliut, atëherë më njëherë Petro Koçi, gjithë që ishim me Petro Koçin, thamë, nuk pranojmë ordinerë të tillë që për të mbushur xhepin e tyre për të bërë korrupsion, për ta përdorur shepeken, thjesht dhe vetëm për të vjedhur, ne jemi kundërtyre. Po nuk e dinte. Nuk e dinte. Nuk e puna e Florinit. Tashi problemi është se po shteti kujdeset që të ketë përball në vendet që kushtarin më dobët në vendet autokratike, jo demokraci. Okay. Demokraci bën mirë si pozita opozita janë seta kombëtare. Dhe për të mirë të miletit. Jo disa llapaqenëve të studios e disa që kanë interes të ndajnë tendra me të. Ky thotë që bën nipi ja Hasanit thotë ky apo nipi Hysenit se ç'a nipi është nuk diku është. U them ç'a bën ky dhe me ke punon. Kta votuan pra Libeja thua po e kuptova. Kta votuan zgjatjen në mënyrë antikushtetuese të organet vetingut, ja kërkoj Rama, apo nuk e di, si koncesion. Kanë votuar antarë të Amës 105-0. Votuan kryetarën autoritetit dosjeve, edhe pse majtin qëndrim publikisht që do të votojnë kundra, i 115 vota. Vetëm për të qefë ato dosjet e spionëve. Ndaj zi politika këtu, si tengjere e shpuar nga gjitha anë. Se ka bastard sigurimin shtetit që japin men dhe drejtojnë politikën shqiptare. Këta kanë qef që të kenë enkeletin, bilis kanë qef edhe enkeletit ndahat me gazin, ndahat me juridin, të bëhen katë të copa nga atje, dhe ti kenë kështu tek e tek si dy vek. A e që shofë unë... Ti i denë që Ali Beja ka nisur të besoj vërtet që është kryetari Partisë Demokratike, nuk që i pari që i thotë do të ndoka, apo e thonë shumica e personet... Në 33 vjetë, andrë me sy hapë në përmjet ambasadeve, kam parë nga i njeri Pashko, se ka Blendi Gonxha që drejton targat sot, ka qenë në fraksion me Partinë Demokratike, Selami Zef Broci, Miku im Tritani dhe Nardi, Gens Polla, Kreshnik Qolaku, deri tek nashta Rudina dhe Murrizin fund. Gjash darka hamri jurikim me nismë në thurje në Elbasan e Dreka, për t'i thonë Miletit që këto dumne, këto e preferuar e tonë. Lek të darkeve t'i këshim bre vota, këshim morë dy fish në vota, sa morën kjarku në Elbasan. Nuk të bëjnë me zorën që fëse s'kem shtetje. Dunë të përkrajnë, të përkrajnë. Do hymë betejnë, do të shikojmë kutinë 14 maj. Sa unë kam qef këtë hynë në zgjedhje, edhe të shikojmë do t'i gjenë do të kandidatët para se shkojmë ke kutinë e erë. Do të gjenë 61 kandidatë apo jo. Pas naj, nuk do të ketë turpë më të modë, do t'i kënë do t'i 1603 antarë këshilli, si e ditërojnë ligji, që t'kenë listë plotë për këshilla për shdo bashki. Edhe shkojmë ke 5200 komisionerë, 5200 gjendë votim. Gjithë se si rritjen do t'a kënë... Pra, unë po shkoj... Në që aspekt rritjen e madhe? Në rritjen si vjeqë. Në aspekt do marin vota, unë do marin 2 fishin e atyre që muarën. Bërë një vit më të mëjë në 14 mëjë, sa që kanë qenë në mars. Kërë të vinë zgjedhjet parlamentare, dalin një forë së këshu ata. Po, pa, e kulluar, si që do rama, edhe i drejeti. Edhe pastaj këto thurjet e këto, këto që i thurin me lekte e i lirëmetës me tjerë, i ki që thurin pastaj. Pluralizmi i vërtetë. Ti nëse mash për parimor, fol drejt se thurjet ka ikë me lekë ambasadës angleze, jo dilimetës. Po se thu do, ti se ke frikë. Jo, jo. Po thurje për parimor. Kam frikë, frikë s'kam. Thurje për. Jo, jo, se është me paratë. Thurje, po, po, me paratë ambasadës angleze. Është me paratë e Ilirit dhe të Bonikës. Po, po. Po. E kanë zënë për marrë në vet, po, po. Pra unë do të kisha qejf ishin zgjedhje. Që të mbyllnin çdo lloj goje që jep mend dhe thot fuqia e ka Hasani apo Hyseni. Edhe unë vet do të kisha qejf për të pa sa na besojnë. Me këtë parti ku është Berisha kryetar, ku është Kyçi. Po se me deri ku të kuptojmë ku jemi, po. Po ta shohim shumë qartë, kuptova. Ora, gjithë secilin i bën mirë zbresë me kanë tokën. Se kanë fluturuar me preshmët. Janë në Delirante, do të thonë që na do Mileti, na do Facebooku, ku diun TikToku, na do kjo, na do ai, na takon kë, na takon. E takojnë me Keletin. Këto zgjedhje nuk tregojnë. E takojnë me Keletin. Këto zgjedhje nuk tregojnë. Po mos hyn pra, prandaj nuk hyn. Nuk tregojnë. Nuk tregojnë. Mos hyn. Se vetë fundi do marr nga një koment. Jo nuk tregojnë. Unë kam nënt këshilltar bashkiak në Lezhë. Nënt. Po nuk do të thotë që forca ime e Partisë Unitetit Kombëtar që e ka bërë nënt. Jo më ndonjë kishë se ishte terreni bosh. Janë ja dy djem të shkëlqyer atje, që i do populli, edhe ata as nuk e di fare çfarë parti është jo imja, edhe i morën votat për partinë time. Nuk e shky tregu. Jo këshilltarët. Zgjedhjet parlamentare. Jo këshilltarët, jo. Votat e kandidatëve për kryetar janë vota politike. Edhe ata për kryetar. Po gjeta një figurë të mirë, unë shikoj ti si të përmbys dynjana i figura e mirë. Po gjire pse po jeta fundit, e fundit me një fjalë shumë shkurt, regjistrohet Berisha apo Ali Beja apo të dy në zgjedhje. Unë besoj do të regjistrohen të dy, nëse do doj Ali Beja të regjistrohet. Sepse dyshoj shumë që nuk do të regjistrohet. Edhe kjo loja me Bashën, që bënë sikur Basha ka ikë dosh në anije kozmike, këtu është, minimalisht duhet të e ka detyrim
për të qenë 10 vjet ndritim Partisë Demokratike dhe 8 vjet ministër nga i ministrin tjetrën, ja u ka detyrim demokratëve, dhe ta atyre që 6%, edhe atyre 6% që votuan atë në 6 mars, dhe ata atyre ndrymtarëve që thot i dajeti që e du bashkë ma shumë se Berishën, duhet të bëj prononcim publik, ashtë apo së është kryetari Partisë Demokratike, dhe ta bëj me letra, nëse do iki, t'japi do regje me letra. Nëse do të qëndrojt, firmosi letën, shkoj të regjistroj, ata që kam besuar, që mështesin, që për ato 4 veta, për gazin, për indritin, për jorinin, për ata. Sepse i biqet i lajnë rrugët dhe të shesit dhe ato të katër që i kanë ngelë për të shetë. Ndoka, kush regjistrohet? Dhe të kemi të qartë, është një investim i madhë. Pra që në 2019 që Rama e bleu bashën, pastaj me vazhdimësin që kapi peng në përmjet zyrtarit Amerikan, edhe vazhdimësin që lojnë që bënë me Ali Behen. Pra ka pas shumë mundësi hapsirë gjatë saj kohët, në aspektin demokratik, të plural, të demokrasisë funksionale, që këto të bëshën bashkë. Pra, ka pas shumë mundësi komunikimit, bashkëpunimit, në përmjet fraksioneve, në përmjet statutit, në përmjet ndryshimit edhe statutit duke bërë sa më demokratikë edhe të pranoshëm. Nuk ka pas asë edhe një lojë levizit, apo sinjalit, apo platformit, asë nga Ali Bej, asë nga Basha vetë. Unë kam menuar gjithmonë një mision të pamundur. Pse? Se këto janë pengë. Pra, Rama jep detyrën, jep edhe... Pra, jemi të njëjtë logjik, po deshi të regjistrohet, do regjistrohet. Po nuk deshi Rama. Në qoftë se Rama donë që këto të regjistrohen, do të jenë të regjistruar. I referohesh më Bashës Ali Bejajt. Po, pa diskutim. Berisha regjistrohet, do të jetë tani. Kjo është një vegël, është një vegël e Ramës. Rama e përdor si donë. Edhe unë shoh interesin e Ramës. Si ka një këto, si ka prezant kush nga PD? Tamane këte akoma si bisht nëpër KQZ. Kurse në aspektin tjetër ka një parti demokratike sot edhe një opozitë. Po edhe për faktin, kjo është një si matëse, se kemi 30 parti opozitarë sot që bëjnë një marveshje politike me Zotin Berisha. Ne edhim se Zotin Berisha është shpallën në ngrata, ne edhim që nuk e kam shtetin. Por aleatot janë në zyrën e ti, thua, për të bërë një marveshje me ta. Po diskutim se se e njëjmë politikë, edhe forësin, edhe realitetin, edhe drejten. Pra, unë e kuptoj si ku është drejtësia një vendim gjykatët, vetë personalisht, pa ushtë e respektoj si që do tjetë ajo. Dhe ku është posemi shumica njëzë që mështesin partijë demokratike? Ku është indeferimi edhe ku është shumica? Beshiri, ku është regjistrohet? Shumë i malë. Pra, nuk diskutohet që ky kra euroatlantik që unë thashë, nuk janë aqë të marë sa gjithë investim që po bënë edhe faktorin ndërkomtar, po sa qëri qëtetet bashkuarat Amerikës, dhe në këtë vend të jemi të bindur 1% që po nuk qe pro-amerikan dhe po s'patë mbështetjen amerikane, as 5 dit nuk rri do të një qeveri edhe as nuk vjen do të pushtetë sa tjetë jeta. Shqiptarët të din jashtë zakonisht mirë. Këta që u distancuan prerazi nga non grata nuk rrinë pa u futu në zgjedhje, do vute në zgjedhje sepse e kanë, do më thënë, e kanë për vetën e vetë, e kanë për perspektivën, aqë më shumë që e nënvizoj dhe njëherë. Se bëjmë zgjedhjet e kërë zgjedhjet? Në zgjedhjet e tjera që do kemi... Për ne më zgjedhjet e qërë zgjedhjet e kërë... Në zgjedhjet e tjera parlamentare që do kemi, kemi të bindur 1% që pas do në gratës de jure dhe de facto, dhe pas do në gratës de facto, de facto, 90% të tjerve që janë sot në politikë, dhe që kanë 30 e ca vjetë, duke futur këtu në mes, duke futur edhe mua, duke futur edhe Nardin, duke futur edhe Murrizin e tjerë, nuk do kemi me shansin që të mevim me në zgjedhjet që vijin. Okej. Faleminderit shumë. Po, thuaj fjalën e fundit se e pashtë. Ti më fjalën e fundit thuat kur dënoj me vdekje. E ka thënë ndoka njëherë këtë batutë në emision, thotë. Po, problemi është që këta pro-amerikant e sotëm sipas idejës ishin më anti-amerikan shkur 2019-s, erdhi Palmer dhe i tha do të shpall organizatë terroriste dhe këta nuk pyetën. Do gjithë mandatet, nuk bënë qëfarë thanë Amerikanët, braktisë të gjithë në kale... I bëri saliu të erë këto, nuk kam gjithë aty. Luli në vendosi saliu me dorën e vetë, e vendosi më të besniku e familjes të tijë. Kështë i kërë kjo avokado, nuk kam gjithë aty, të dojtë një u mesë të tijë. Nuk kam gjithë aty, të dojtë një u mesë të tijë. Nuk kam gjithë aty, të dojtë një u mesë të tijë. E jep Lulin? E njo Lulin shumë mirë. Ashtë njo që i në Kosovë bashkë me Argitën, i njo që i zakonisht mirë. Shirë. Mardhenjet e tia dhe pse u be garantë e Saliut. Ta mbyllim? E njo që a jasë në falë për shpejnë tualet nuk vinde pa fjallën e Saliut. Dhe të gjitha këto që thonë Lulin janë Saliut në gjatë Lulin. Grupë parlamentar ka qenë Lulin? Lulin ka qenë njëri do më dherë kotë. Se edhe Murrizi ka donë të mikrofonë e shgati për ta e shumë. Pasam po mirë që ka ikë, thotë, ja? Po shumë mirë për me, se ishe kotë. Ok,
Bama. Sikur Ramat shpallet 9 grada, tashi përpara zgjedhjeve, do të jetë pozitat barabarta apo se loja apo nuk fiton? Po, pozitat barabarta. Okej, mirë, e mbyllim. Faleminderit Beqirin, ndoka faleminderit. Po. Murize, shumë faleminderit. Jeni pak. Po, do rish koalicion me Ramat. Jeni pak po, jeni pak. Po, ndra ti që lëna tha, herë dalë, herë zdalë. Mirë, jeni jeni panel pasionant. Kjo është e sigurt. Murize, hoqim mikrofonin, është gati për ti. Faleminderit, patjetër. Mirë.